dhënë masë dhe sigurisë arrest në burg nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, futet në makinën e policisë. Zoti Meta pra do të vazhdoj të qëndroj në paraburgim pas vendimit që ka dhënë sot GJKK-ja. Një seancë gjatë gati 5 orë ka patur një shtyrje të saj, pasi ishte programuar për herë, pra për mëngjesin e sotëm, por më pas është shtyrë për në orën 13:30 dhe kanë kaluar disa orë të tjera që ky vendim të jepet diku rreth orës 18:00. Pra Ilir Meta mbetet në burg, detyrim paraqitje një herë në muaj për Monika Kryemadhin, për Erisa Erisa Gjigjo nuk ka asnjë mas, pra është liruar Erisa Gjigjo, ndërkaq presim të jepet dhe vendimi për Ema Çokun, për të më park, prokuroria kishte kërkuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Ndjesë për Piro Gjigjo, po, për babajnë Erisa Gjigjos, i cili është liruar. Atër edhe njëherë, në plan është makina e policisë, teksa Zoti Meta largohet nga gjykata, pasi për të është vendosur masa e sigurisë arrest në burg, një masë cilën e kishte kërkuar edhe prokuroria e posaçme. Detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin. I është janë kujtuar kohët e vjetra, tashë themi që kemi bërë, i është kujtuar edhe me thëndërës e këshu është zënë haqet, që e kemi gënyer atë Ilir Metën unë dhe Edi Ramën për të bërë Erion Velia në kryetar bashkie. Pra ju keni paraqitur zonën Velia si kryetar bashkie. Pra që emrin e tij. Mufaft Goja dhe Dora bashk. Miropafshim. Dhe një pyetje të fundit. Do flasim pra për tjetër. Edhe një të fundit, se kjo është shumë e rëndësishme. A jeni të qartë zonja Kryemadhi si ju dhe zoti Meta që pas një karriere gjatë politike ka një perceptim të lartë për korrupsion ndaj jush? A ka një akt akuzë dhe dyshime zyrtare për këtë çështje? Klodi. Dhe në një farë mënyrë karriera juaj politike po mbyllet në dyert e drejtësisë. E para një herë, për mua karriera politike nuk është e domosdoshme. Unë asnjëherë nuk jam marrë me politikë për të bërë karrierë dhe për të qenë person. Unë e kam parë politikë. Opa, vino, vino. Për të ndihmuar njerëzit. Nuk e kam parë politikën asnjëherë si një instrument për të e kam thënë vazhdoj